Mirëmbrëma për gjithë ata që në ndjekin në këto qaste. Adria Sport vjen pra njush si çdo të hënë mbrëmje me rubrikat e saj duke sjell aktualitet dhe të tjera tematika të ndryshme dhe ngjarje sportive. Një vend të veçantë në emisionet tona sportive zë dhe rubrika personazh ku her pas here në këtë studio kanë qenë të ftuar emra dhe personalitete të shquara të sportit dursak. Sonte me mua në studio është mjeshtri i sportit Riza Dajko. Mirëmbrëma, zoti Dajko. Mirëmbrëma. Dhe mirësevjet në studio. Faleminderit për ftesën. Atëherë përpara se të hym në bisedë me zotin Dajko, un kam përgatitur një CV të shkurtër, cili është Riza Dajko. Atëherë Riza Dajko ka lindur në Durrës në shkurt të vitit 1950. Prej vitit 1994 është mjeshtër i sportit. Në vitin 1995, më saktë në mars të këtij viti, merr gradën shkencëtore doktor në fushën sportive dhe veçanërisht në atë të pingpongut. Në vitet 92-93, president i Federatës Shqiptare të Pingpongut dhe njëkohësisht drejtues i Komitetit Olimpik për Durrësin dhe antar i Komitetit Olimpik Shqiptar dhe njëkohësisht përfaqësues i Shqipërisë në Këshillin e Evropës për sportet. Trajner i ekipit të lokomotivës së atërshme, pra prej disa vitesh trajner i skuadrës së qytetit të tij dhe në vitet 94-95 trajner i ekipit ton kombëtar në ping-pong. Riza, një CV do të thoja e pasur, por për kurishin edhe të teleshikuzve, cila është karriera pra më e gjatë e Riza Dajkos, qoftë si sportist, si trajner dhe më pas edhe si drejtues i këtij sporti? Naturisht, pasioni për sportin ka lindur shumë herët, ashtu si që lindë shumë fëmive në moshë shumë të vogël. Isha në moshën 11 vjeçare, apo 12, ku ekipi i lokomotives, i pingpongut, bënd të stërvite në një shkollë e qytur atëhere 16 shtatori, sot shkolla Mihal Konomi. Dhe unë si fëmi, me që kisha shkollën, shkoja dhe shikoja vazhdimisht lojën e pingpongut. Ishte hera parë që unë shikoja një lojë të tillë, nuk kisha parë se si kjo lojë u lundte me një top të bardhë. Isha fëmijë dhe mendoja sikur ata lunin me një vezë të zier. Dhe për kuriozitet shkova në shtëpi dhe ziva një kokrë vezë. Dhe filloi përplasën tokë, ajo nuk kërcente. Shkoja vazhdimisht dhe shikoja edhe një ditë e kapat e topin me rëmbim. Dhe e shikoja e kështu. Sportistët, masi ishin të nxehur nga loja, me qortojnë dhe me kërkonin topin. Unë e shikoja dhe përplasja në tokë. Ai kërcente përsëri dhe unë e hipja dhe shikoja me dashuri shumë të madhe lojën. Kjo gjë vazhdonte ditë mbas dite. Dhe unë atje ulja në stol dhe shikoja. Ekipi atëshmë drejtohet nga trajneri i asaj kohe, Petri Turkeshi. Gjerastin, të them fjalët më të mira për të, masi ka qenë dhe trajneri im, dhe më bëri me të vërtet sportist, kur një dit u afrua tek unë dhe më tha, dëshëron të vish në sport? Si fëmijë që isha, sytë më shkëlqyer nga gëzimi, dhe më njëherë pranova, dhe i më mori, më përqafoj, dhe më futi pranë tavolinës së ping-pong. Maj men isha shumë i vogël dhe tavolina më vinte shumë lartë. Me gjitha të a i më ipte disa ushtrime përgaditore, për para se unë të hysha në tavolinë. Pasioni i madh i një fëmije, ku unë luja vazhdimisht me ekipin e të rriturve, dhe me mësoni dhe ato, dhe jam i njohës ati të bresit, u bëra shumë shpejt sportist. Dhe për kuriozitet, masi merja pjesë në ekipet e pionerve, në ekipet e të rinjve, dhe në moshën 17 vjeçare u rëndita në ekipin e të rriturve. Ishte djalë i ri. Faktikisht në atë kohë, pingpongu kishte marrë hapa shumë të avancume. Dhe një nga lojtarët që më dha një ndihmës shumë të madhe dhe nuk do të harroj asnjëherë, mbasi ndihmësën më ka dhënë në mënyrë të vazhdueshme deri në fund të karrierës time, qoftë si sportist, qoftë si studius i kësaj loje, ka qenë
Zoti Agron Reka. Agron Reka vinte, kishte mbaruar studimet jashtë shtetit dhe atje ishte renditur në ekipet e Bashkimit Sovjetik, i thoshim ne atëherë, dhe ai prudi diçka të re. Dhe vazhdimisht ai më mësonte derisa u rendita me atë. Dhe nuk do të harroj një rast të tillë. Ai u transferua në Tiranë dhe lunte me ekipin e Dajtit, unë me Durrësit. Dhe në një ndeshje që u ndesha ball për ball me të, unë nuk kisha emocion të përballesha me atë të luaja. Dhe sigurisht unë humba setin e parë në një mënyrë shumë të çuditshme nga ana e tij. Ai erdhi, mu afrua, më përkdheli dhe më tha: "Në qoftë se ti sot nuk lua, tha, unë nuk të kam mësuar gjë ty." Unë fillova të luaj. Dhe gjithë spektatorët u habitën si unë një fëmijë e munda Agron Rekën. Por një gjë dua të them, unë nuk isha më i mirë se ai. Ai ishte, unë mund ta ke mundur një herë, po ai mund të më mundte 10 herë, 20 herë. Ai ishte një kampion absolut i Shqipërisë. Mbaj mend atëherë ku isha fëmijë, ai ishte 5-6 vjet kampion kombëtar. Dhe i solli pingpongut gjëra shumë të reja që i kishte marrë nga jashtëteti. Por jo vetëm ai, por edhe kur luçim, mund të përmend dhe lojtarë shumë të tjerë, sidomos edhe nga Tirana, nga Korça, si Maqo Satoberdha, Luan Kliçi, Hajdar Danglia, që prun një pingpong shumë modern dhe pse ata i kushtonin shumë kohës për të mësuar të rinjtë tanë. Dhe me të vërtet në atë kohë doli një brez shumë i mirë, pingpongistës. Më vonë pasaj, mbasi u afirmova mirë si sportist dhe hyja në dhjeçën më të mirë të këtij sporti në vendin tonë, erdhi një moment decisiv që më kërkuan të bësha trajner në një moshë shumë të re në ekipin e femrave. Kur ju ishit edhe sportist? Kur isha edhe sportist, po. Edhe me mëruan trajner. Ju erdhi kjo ofertë, po. Gjatë sa kohë pasioni im ishte aq i madh sa që unë një kostisht vazhdoja edhe akademinë sporteve sot e quajtur. Dhe akademinë kam vazhduar me korespondencë, mbasi kur mbarova gjimnazin, për arsye politike të atërshme, si shumë nxënës që nuk shkoshin në shkollë të larta punë biografie, nuk më dërguan as mua. Por në atë kohë, për parantezë, unë më morë në klubin Partizani. Në klubin Partizani shkoshin sportist me emër në atë kohë, dhe atje e kisha afër Akademinë e Sporteve. E pëlqeva atë degë, dhe një ditë një miku jonë i familjes tonë, Gjerastin edhe për të, që ta theksoj, Miri Hoti, ndërhynë, masi ishte mikë dhe i shpisë tonë, ndërhynë dhe më thotë çfarë degë kërkonë. Për ndjesi të fatit, unë e kërkova Akademinë e Sporteve. Dhe ai më nxorri, njëkohësisht tani unë isha punëtor në atë kohë, shkoja edhe në shkollë, ipse provime, njëkohësisht edhe punën normal. Edhe punën. Për... Punoja punëtor gjysëtator. Sa vjeç ishit për vitet që po flisni? Unë për vitet po flasim domthonë mas ushtris 21-22 vjeç. Punoja në ndërmarrjen kimike. Dhe kuriozitet nga pasioni i madh që kisha qoftë për sportin, qoftë për studimet, arrita të marr 2 vite për një vit. Ipsha provimet vazhdueshme. Mbas i mbarova atë ndiqja vazhdimisht edhe sportin e pingpongut. Thatë që ishit edhe për pak kohë Partizani. Po, isha në klubin Partizani. Sa kohë zgjati karriera juaj te Partizani? Po kam qenë një vit e gjys, 2 vjet, diçka e tillë, ka qenë në atë kohë. Edhe pastaj më thanë që të rrija në klubin Partizani. Po ne ishim rritur në qytetin për dëtarë tonin, Durrësi, familja, shoqëria, e të gjithë. Ishte në Durrës. U ktheva. Gjithmonë isha i frymzuar nga kjo lojë dhe kisha mendime që do ta çoj edhe unë diçka përpara.
do të kontribuoj edhe unë në brezin e ri. Dhe fillova të studioja, mbaj mend që shkoja në Tiranë në bibliotekën kombëtare. Studioja për ping-pongun? Po, dhe atje hapja libra dhe studioja për ping-pongun. Shikoja shumë gjëra të reja që tek ne nuk ishin futur. Kishte literaturë, zoti Dajko? Kishte literaturë. Ekzistonte literaturë mjaftueshme? Jo shumë, po kishte, paka shumë kishte atjere. Dhe ju arriti ta gjeni? Të gjeni momente caktume që unë merja një blok të tash dhe shënoja në mënyrë të vazhdueshme dhe ti veja në zbatim. Ata ishin gjera që nuk ishin futur në vëndin tonë, në lojën e ping-pong. Dhe unë bëra një eksperiment të thjeshtë. Shkoj një ditë tek shtëpia Pionerit. Atje lunin disa vajza në drejtimin e një mësuese, Diktere Mustafaraj. Dhe sjolla një vajzë. Ajo vajzë quhej Elda Zuriqi. E mora dhe të gjithë literaturën që unë kisha mësuar, ja dedikova asaj. Dhe e mësova, maj men, brënda 2 viteve, stërvitje, në një moshë shumë të re, ka qenë vitin e parë në gjimnaz, a i doli kampione kombëtare dhe ka dalë maj men në Korçë. Ka qenë disa herë kampione kombëtare? Naturisht, ajo pastaj doli 8 vjetë kampione rrjeshtë. Një bongistet më të mira, dursa ajo është më mira në Shqipëri. Më të mira në Shqipëri. 8 vjetë kampione ka dalë. Dhe kur, në finale, kur dolen, dolen 6 vajza. 5 tiranëse dhe kjo nga gjithë rrethet doli. Ju tashmë kishit pranuar dhe detyrën e trajnerit, siç sa të kisha pranuar, patjetër, e kisha pranuar. Riza, pse pikërisht juve ju zgjodhën si trajner? Nuk kishte kuadro të tjerë, le ta themi. Tani ata mendonin kështu në atë kohë. Meqë ky vazhdon shkollën, po vëmë një kuadër të arsimum. Po. Që ta kemi në mënyrë të vazhdueshme, një sportist i mirë thën, një kuadër i mirë do dali, kështu që do të na shërbej për qytetin tonë dhe ky ishte motivacioni. Po. Dhe e lash bisedën 5 vajzat dhe kjo. Unë e dija se si lunin ato të pesa, se mbasi i shikoja dhe ishte pa diskutim që kjo fitonte. Dhe kjo i ka mundur të pesta ata me pikët e vogle i thoshim në atere. Do më thonë, nuk arrinte dot një njëri t'i merte një set. Një set, nuk i merte dot. Lujte një loj shumë për të avancume. Po nuk ka qenë vetëm Elda. Unë kam punu dhe me individ veçan. Si Elda ka qenë dhe një lojtar nga Djemt kur kam qenë trajner, i quajtur Eduard Lançari. Pra disa vite më vonë. Po, edhe ai krijoi një sport shumë të çuditshëm që unë kam dalë në përbot dhe kam pa, dhe ai mund të lunte, dhe më thonë, mund të përbalonte Shqipëria me një art, me një art. Mbasi unë nga të tjerat kisha studiuar. Studimi më pruri mu shumë të avancum në mendime dialektike. Por, nuk duhet në nënvecu dhe lojtarët e tjerë. Dursi ka pas shumë lojtarë. Cilit kanë qenë ata si, që spikasin më tepër, në ato vite? Po, në ato vite, Dursi ka pas kampion. Unë kam gjerë shumë kampion. Për shama, nuk mund më hotë loja e Musa Tërniqit, për shama. Kampion kombëtar disa vite. Flamur Bako, kampion kombëtar. Dhe Mitraq Papaj, i madhi, si i thoshim ne, inteligjenti më i madh në sportin e ping-pongut, Selim Pumi, dursak, kupton? Kanë qenë vajza tjera, Morava, Kumbulla, edhe ishin të gjithë titular me titull kampion. Më vonë pastaj, karriera ime, më i mend që kam qitur një 7-8 herë kampion Dursi, vajza dhe djem. Mund të kemë gjerë mjeshtar sporti një 67 mjeshtar sporti, pa është një kontribut i paqmuar dhe gjëja më e mirë është sot që unë kam marrëdhënie shumë të mira me të gjithë sportistët. Takohemi nga ndë njëherë, pim një kafe, kujtojmë ato rinin tonë, së mbasi edhe unë isha shumë miri me ta, po thuj se lusha me 3-4 vjetë diferencë. Dhe sot kemi gëzëm një respekt ka shi njëri tjetrit, dhe kur kujtojmë disa gjëra, edhe qeshim. Më vonë pasaj, duke qenë mësuesi edukimit fizik, fillimisht nuk më futsin gjithmonë nga biografia, më bën një propozim. Dhe më thonë, për mësues? Për mësues. Kishte nga ata që kishin kuraj, më thoshin dhe në vete, nuk futesh nga biografia. Ke marrë emrin e një
Gjagjaj tha që është i pushkatuar. Po nga prodhimi, kur u shkëputët Rizat, pasi përfunduat dhe shkollën? Pikërisht, këtu... Zjati shumë kjo, kjo? Jo, këtu du të themun, po zjati. Zjati e 5-6 vjetë, nuk më futësin. Një dite më thirri në komitet në partisë. Një miku i mamas time ishte punonjës atë. Kishe një, ishe me influencë në komitet partisë? Po, ishe influencë edhe më thërret mu dhe më thojnë, disa njerës mësus do iki në mirë ditë dhe do të bëjnë stajin. Shko dhe ti me ta, më tha mu, dhe je i regjistu mësusa, atje do ishë mësusa, me i punë kontrate 3 vjetë. Mirë, thash unë, shkova atje 3 vjetë, dhe sa zbrita me njohën me njëherë, mirë ditorët, që kishin të gjuar në për gazeta, në për televizion, e kësho, dhe me njohën e i kryetari komitetit, fizikulturës, më thirri me njëherë, më ndahun vete nga të tjerët. Shkoj ke sekretarja parë në atë kohë, ka qenë Gjela Biba, e majë menë shumë mirë, dhe i thotë që këshu, po, thotë, ajo, ta majmë, thotë, në ngrej një ekip, thotë. Mumë kishte zanë, autobusi, është kuriozitet, dhe më dhanë, pa bëjmë një bisedë shumë të lirë. Pa tjetër. Edhe, më kishte zanë autobusi dhe unë isha në hotel. Këto të tjerët i kishte thirrur, i kishte futur në sallë, dhe i thoshte që ti e mnosh këtu, ti atje, ti atje, dhe i shpërndau në shumë zonat larkëta, mbasi kishin nevojë. Kurse mu më thirri, veçan ti, edhe më thot, filani, filani, tha ti do rrish këtu, tha, do ngresh një ekip, tha, dhe do të nëndimosh, tha, që kjo ekip të pasjurohet më vonë, tha, trashgimi. Mirë, thash. Kishte tradit të mirë ditën pipong, para se të shkojnë? Ati ishin disa intelektualë. Nga Tirana, nga Durrësi, që luanin sportin e pingpongut me i tavolin, me i palestra. Dhe ata mendonin që dishin të lushin. Dhe kur lujta unë, ata, dhe më dhanë, unë isha profesionisti asaj pune. Ata shoqëroshin gjithmonë me mu të mësonin këse gjëra se këni. Më në fund, kur unë punoja me fëmijët, i qova direkt kampionat kombëtar. Pra arritë të angresh një ekip, këtë atemi. Dhe e pa me një sypriz në kampionat kombëtar, disa fëmijë të vegjër që luanin me pasione e që, dhe në dha një fletë lavdrimi për ekipin që kishim ngritur, ekipin që doli me rezultatet mira, dhe shkoj në mirë ditë, më pritën, shumë mirë, më pritën, dhe edhe i popull më ka respektuar për punën, sepse vishin, shikoshin fëmijët e tyre, dhe për jandej këthejem pase, kur këthejem, isha mësus dhe s'kishin qëfar të më bërin ma. Po, ndoshta edhe fakti që keni qenë trajner i lokomotives, pra pjestar i komunitetit sportit, nuk ju ndimojnë do pak, pasi në këto raste zakonisht të qënërit pran sportit, është zakonisht një avantaj më shumë, po, edhe për profesionin një jetë. Pa tjeda. Pasaj me prundën Durrës, edhe bëhet një list e këtyre mësuse që do të caktohen, atëhere, ne i thoshim, nuk jam baje me emrin sot, një kërëtar komiteti, gole, e thirëshin atër. Nuk e majmë me në emrin. A i, emrimi ishte i funit. Të tjeret kishin dërhyre, a i e këthe listën, nga fillimi e këthe në fund, edhe në qëtë mund krye. Ky tha dë shkoj ke shkolla, ma afërta. Unë asë një fësha si gjë. Kur më qoj, unë i kam dalë në rrugë ati, dhe e kam përgëzuar. Falim dhe, pa ishte një trup ma, dhe më futi bënda më këshu, dhe pëse vazhdova mësusi edukimit fizik. Për vite e vite. Për vite me rralë. Keni qënë dhe drejtus i sporteve, jo dhe në Durrës, por edhe në rang kombëtar. Pastaj, mu më ka bërë për shtypje dhe gjithmonë jam munduar të edukoj dhe fëmijët e mi, që të kenë një thjesi në jetë dhe një dashuri për miqtë, për shokët, dhe unë i tjilë kam qenë në qytetin tim, dhe një ditë në kone demokracis, po u bërni zjedhjet për president Komitetit Olimpik. Njëkosisht, kishte shumë funksione, presidenti Komitetit Olimpik atëhere, kishte emnimin e kuadrëve të fizikulturës, edukimit fizik. Pra ka qenë një organizim tjetër i sportit? Ka qenë një organizim tjetër. Ndryshe ka qështë? Ndryshe ka qenë. Dhe më vjen një kolegi imi, ose mësusi imi, mu të them, i Idris Qinari, ke shpia, thot, hajde, thot, se të kanë propozu, thot,
Për çfarë thash? Më tha mua për president komitetit olimpik. Unë se besoja. Shkoj unë atje, me të vërtetë ato, po votoshin. Dhe në momentin atë kur ata votuan për mua, unë e qyte si një çudi shumë të madhe dhe më mbusha me lotë, duke me përgëzuar gjithë njerëzit, akoma se besoja që qyteti Durrësit më kishte zgjedhur me votim demokratik të lirë. Ishin sportist, ishin trajner, ishin mësues të edukimit fizik, ishin domosdoshmë të gjithë që merreshin me sport. Ju ishit tashmë i njohur në qarqin sportive të qytetit, normalisht. Në atë kohë unë kisha ndorë gjithë sportet, tu përfshi dhe futbollin. Në atë kohë dhe ndjeva një dashuri për njerëzit. Dhe kam menduar gjithmonë kur jam ulur në atë karrike, kam menduar që një ditë do vinë breza të tjera. Prandaj duhet të tërgohemi edukuar, i shoqëruar dhe të mbaroj punë të të gjithë njerëzve dhe të jap një kontribut në fushën sportive. Dhe ashtu ka ndodhur me mua. Unë sot për shembull takoj shumë njerëz të sportit, qoftë edhe në moshë më të madhe se unë, qoftë edhe futbollistët si Mir Hima, Ladajazi, Etzalla, etj., që ndjejmë një respekt dhe kontributin që kemi dhënë për gjithë të tjerë. Zoti Dajko, jeni dhe autor i disa botimeve në fushën e ping-pongut, ping-pongu, të njohim ping-pongun, e ndonjë libër tjetër. Si u lindi kjo ide apo kjo dëshirë për të hyrë dhe fushën së botimeve në sport? Natyrisht në fushën e ping-pongut, këtë lloj sporti, nuk ka pas literaturë. I pari që botoi literaturë në këtë fushë sportive ishte i madhi Agron Reka. Unë i themi i madhi se kam respekt të veçantë. Ai kishte botuar për herë të parë një libër. Dhe kur ai kishte botuar një libër, unë duke qenë mësuesi edukimit fizik, duke qenë i apasionuar, duke përkthyer gjithë ato libra, mbasi zotrosha dhe gjuhën frënge dhe gjuhën angleze, fillova të merrem qoftë në teori, qoftë në praktik, të futesha gjëra të reja, shënime, derisa arrita të botoja të libra. Është fakt se shumë vetë nuk e kanë ditë ç'është ping-pongu, ç'është fjala ping-pongu. Mi baza shkencore. Mi baza shkencore, flasim, gjithmonë. Dhe sot ata kanë mësuar, ja këto libra, për shkak, unë i kam shpërndar falas, vetëm për kulturë që të pajisen, libra të regojnë për shkak, kur është kriju ping-pongu në Shqipëri. Pra ke bërë një historik të shkurtër. Historik të shkurtër. Kur është kriju në Europë, kur ka lindur në botë, si është zhvillu kampionët botëror, kampionët tanë këtu, kontributet gjitha për këtë lloj sporti. Dhe mendoj që ka qenë deri në atë farkohe e mjaftueshme për të pasuruar me një mendim shkencor për sportin e ping-pongut. Më vonë pasaj, vetë sportistët, trajnerët e ping-pongut në të gjithë Shqipërinë më zgjodhën për ta drejtuar këtë federatë, president federate të ping-pongut. Ka qenë një qendrim i shkurtër në këtë. Shumë i shkurtër ka qenë. Po, shumë i shkurtër. Pse zoti Dajko? Pse kjo? Po, kisha edhe detyra të shkurtër. Po, kisha edhe detyra të tjera, domethënë nuk mund t'i kryesha të gjithë detyrat. President Komitetit Olimpik, kryetari sporteve, trajner kombëtare, president federate, e të gjithë këto kërkoshin, në qoftë se do të ishe një karrierist për shkak, mund të maje, mund të bëje punë të cekash, por mendova që duhet të përqendrohem në këtë profesion, të cilët unë e kam ushtruar me vite dhe më mirë po përqendrohem këtu. Kam dhënë një kontribut në atë fushën e ping-pongut, kam bërë lidhje me Europën, me botën, kemi marrë pjesë në kampionate europiane, kemi marrë pjesë në kampionate botërore dhe kam pasqyru të hym gjithmonë ke modestia, duke e thanë në kuptimin e mirë të fjalës që në bisedat që kam pas me trajnerë të huaj, ndërkombëtar, kam lënë një përshtypje, domethënë shumë të mirë. Ju them një rast konkret, pasi kam pas shumë raste se ishim ulur duke parë një aktivitet botëror në Londër. Lunte një suedez me një kines. Dhe ishte e çuditshme, pallati i sportit ishte ndarë me europian dhe me aziatik.
kishin ardhur nga shumë shtete. Afër me ishte ulur një kinez. Ai kishte një kamerë dhe po e filmonte të vogël e kishte lënë aty. Edhe i kthym kokën njëri tjetër e përshëndetëm dhe hym bisedë. Na je? Albania i thash, anglisht. Ai një të ngrejt nga karrikja, një të më përqafuar dhe tha si ka mundësi? Po e thash. Pse? I bëra pyetje. Un kam qenë në Shqipëri, tha. Po çfarë vitesh ke qenë? Kam qenë në vitin 61, tha, me ekip kombëtar, tha. Tha tonin kinesa dhe kemi luajtur, tha, në Adriatik, sot hoteli Adriatik. Po në Durrës. Po cilë njef nga ato, më përmendi një nga politikanët Ramiz Dalin. Detin këto, gjitha e kishtë të qartë. Dhe unë u gëzova, gjeta një partner që mu të bisedojmë. A i gjithë ditë bisedonte me mu, në fushën profesionale. Dhe unë i thoshe, kam lexu këtë autor, këtë autor, këtë autor. Dhe a i krijoj një bindje dhe më tha mu, unë kam presidentin këtu, tha. Do vishtë punosh me mu, tha, unë jam trajneri ekipit kombëtar të Uelsit. Pra kinezë që drejtonte të Uelsit. A i nga Kina ishte trajner kombëtar i Uelsit. E thirri atë, edhe i tha, personi ka shumë një ori, tha. A mund të marim në Uels? Tha, pa tjetër, tha, i ti e din, tha, ti e profesionist për këtë punë, tha. Kam dëshirë punoj, tha, me të, tha, atje, tha, por, tha, do t'i bëjmë mosu shqetson, tha, do t'i bëjmë në rrugë shtetërore, tha, do lidhë me federatën e juje, si që bëjmë sot në Europë. Normalisht, normalisht, një procedurë. Më dha një kartë. Si thua, tha, nuk ta japë do të fjallën. Gjithmonë, mendimi im, ishte të ngreja Shqiprinë. No, shta ishi vite që ne kishim një patriotizm për brënda. Do të ngrej Shqiprinë, do të ngrej Shqiprinë, thosha unë, dhe e mora një ditë në telefon, dhe i thash që ju falemderit shumë, shumë, po unë mendoj për vendin tim, i thash dhe, kështu që unë nuk shkova në Wales. No, shta, sot është diçka e çuditshme dhe me të vërtet, se edhe po të kishe shku, emrin shqiptar do të kishe. Prap shqiptar do thoshe që jam. Dhe kështu që do kishe përsëri ato merita tuja, po ja që jeta e sjell në këtë formë. Këtë formë. Keni qenë dhe për një vit trajneri ekipit kombëtar. Si po, ka qenë ky ekip atëherë dhe të, si e kujtoni organizimin që i bët këtij ekipi? Zgjidhën gjithmonë lojtarët më të mirë në ekipin kombëtar. Dhe ne zgjodhëm disa lojtarë. Por faktikisht nuk duhet të themi gjithmonë anët pozitive, po duke thënë dhe anët negative dhe mund të korrigjojmë shumë gjëra për t'i vënë në vend pikat mbi i. Nuk ishte ndonjë ekip domethënë që mund të konkuronte. Mbasi mund të konkuronte në botë. Në botë flasim, në botë. Bota ishte shumë e avancume. Mbasi mënyra organizative e jona është shumë e prapambetur në lidhje me botën. Atje kanë profesionist, kanë biznesmen që paguhen, kanë njerëz të kualifikuar. Ishte një hap përpara, le ta them. Ishte një hap përpara. Po në raport me fqinjet, si ishte niveli pingpongut shqiptar? Meqense ishit trajneri i ekipit kombëtar. Takime kemi bër për shembull në Maltëzi, por me Rumaninë për shembull, me këto. Unë të jap një shembull për shembull me fqinjet. Po të them për Rumaninë, kampioni i parë botëror ka qenë rumun dhe kampionja e parë botërore ka qenë rumune. Domethënë, botëror, kështu që ne ishim shumë brapa. Tuk tek ne filloi në hapat e para pingpongu në vitin në vitin 48, 49, 50. Pra ku u luajt për herë të parë pingpongu? Kur u luajt për herë të parë pingpongu? Është e çuditshme se luaja e pingpongut fillimisht nuk ka lindur me një tavolinë pingpongu. Po kanë qenë dy gjysma tavolinash, të ndara nga njëra tjetrën pa rrjet fare, dhe raketat, është e çuditshme, mbas studimeve që janë aty ke libri, kanë qenë me një bis shumë të gjatë, 50 cm, dhe me, jo me sfungjera apo me dërras, por të veshur fillimisht me letërs merile dhe me lëkur viti, është një kurzitet të çuditshëm që unë i kam përshkruar në për libra. Dhe
Më vonë pasaj, me kalimin e kohës, dhe më është shkriju federata e parë botërore në vitin 1926, 1927, është shkriju kampionati i parë i pingpongut botëror, mi disë disa shteteve, dhe sa pasaj u shumë fishu. Por, duhet të them që duhet heci pingpongu më tepër. Kur u krijua Federata Shqiptare Pingpongut dhe sa e ndihmoi ajo këtë sport për ta zhvilluar? Fillimisht gjithmonë ai zoti Agroreka në vitin 1961-shin ka qenë në krye të kësaj. Të këtyre punëve le ta themi për të këtyre punëve. Ai e drejtonte këtë. Këtë një periudhë vështirë. Ishte një periudhë me të vërtetë e vështirë, po e krijoi federatën me kërkesë, domethënë të e Shqipërisë, Federatës Europiane dhe ato na kthyen përgjigje që e pranojnë një krijim të tillë, por ne nuk dilshim dot ja shtetit, pasi ishte diktatorial, shtet komunist. Shtet komunist dhe nuk dilim. Imagjinoni tani që ndërmë brenda oborrit ton luanim ne. Nuk kishim dritare për të pa matase ç'bëhej. Dhe kur kemi dalë për herë të parë, më kujtohet kam qenë unë që kam drejtuar një ekip kombëtar dhe një ekip kombëtar me të vërtet individual që lunte kampionja jonë dhe kampioni jonë. Kumbulla Bjemri dhe Jonus Tufa i Tiranës. Dhe kur doli kjo vajza jonë Dursake me lujt, ishte diçka shumë kurioze, gjyhtari ishte italian. Dhe ato ta shofin raketën që do të lush, e shofin me një lente kështu edhe, që a i përmbat standardeve europiane, apo jo. A i e pa dhe pa nga unë. Edhe më thirri mu. Edhe unë i thash anglisht i fola që mos e largoj. Ne nuk kemi pështera parë që vime dhe nuk më rëndësi ka përfajsomi, nuk do të nxjerri probleme. Ai, të qenë italian, një shkeli regullat. Ashtu më tha mu, shke problem fare, thashtu se unë e di që do mundet, thashtu. Këshu që, po deshe në lejo të marim pjesi, thashtu. Ai në lejoj, vuni buzën gaz, maroj loj dhe në dorë njëri tjeri. Pra, përmena një shembull që ne nuk kishim akoma një ori se që bëhe në për botë. Kurse tani, rrugët janë të hapura, luhet, por unë mendoj, do më dhenë, që kërkohet më shumë punë, kërkohet më shumë kualitet, kërkohet më shumë shkencë, dituri e tjerë. Unë gjithmonë falenderoj, për shumë, për ata që kanë dhenë kontribute se aqë ishte mundësia e tyre, ku se sot janë hapur rrugët, kërkohet diçka më tepër se sa... Risa, prej shumë vitesh jeni i tërhequr nga sporti ping-pongut. Ka qenë një zgjedhje e juaja, apo kjo ka ndodhur për rrethana të tjera? Po, pasioni nuk shuhet. Pasioni sportit është si puna e dashurisë. Për humor, dhe man, nuk mundet të shuhet, por ka qenë disa dhe rrethana të tjera. Tani thamë shumë gjëra pozitive, gjëra të mira. Por nga një... Cilat kanë qenë këto rrethana? Nga një... Që ju kanë detyruar të rini larkë sportit dhe pasionit të uaj? Jam paraqitur një herë disa vitet për para dhe më kanë thënë që ka marrë një përgjigje shumë të thatë duke qenë në kraun e djathë, kjo është i Partisë Demokratike dhe nuk më kanë afruar. Unë do t'jap një rast, një shembull. Ish kryetari i bashkisë Miri Hoti, në një mbledhje të veçantë, thotë që do të vëmë kryetar, zoti Rizadajko, është doktor i shkencës, mjeshtër sporti, etj. Me njëherë kërcynë të gjithë, jo, ai është i djathtë, imaginoni që mentalitet, që mentalitet, shumë i prapambetur, si mund që është një militant, atje në të drejtoj, një ekip pa kualifikim. Naturisht. Naturisht. Dhe unë nështë e i bëjthire edhe qarqeve drejtuse.
fut njeriu profesional. Fut njeriu që e bën punën. Që është për atë punë. Po të ngresh një flamur të një partije. Mos kalojmë rrugë politike dhe ta vesh atje dhe ta vesh aty. Ky është një krim njerëzor, një krim shoqëror. Unë nuk do ta shikoja në asnjë mënyrë për shkakun në atë aspekt, sepse do ofendoja fillimisht vetveten, personin tim. Unë dhe njeriu që as nuk do ta pyesja që i kujt krau je, kujt se e bën atë punë, urdhëro, është e jotja e punë. Kështu që pa kjo ka qenë arsyeja që ju jeni tërhequr. Jam tërhequr. Në qoftë se ai drejtuesi i klubit më dëgjon mua sonte, unë që nesër kam aq forca sa t'i përvishëm punës dhe t'i jap qytetit tim për sëri kontributin tim për këtë loj sporti. Në qoftë se nuk e shikot arsyshme. Tu e thënë se tradita e mirë e pingpongut në Durrës vazhdon. Naturisht vazhdon. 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 Mos harrojmë zoti Dajko edhe me shumë sakrifica. Është një sport, jo vetëm pingpongu, por edhe shumë sport të tjera, që bile disa për tyre kanë humbur, si gjimnastika, etjere, që nuk kanë mbështetjen e duhur nga strukturat e pushtetit vendore. Unë do të ashtroja problemin më gjarë në këtë drejtim. Për mua, sporti është artë, është kulturë, dhe artin dhe kulturën nuk e bëtë çdo lloj njeriu. Duhet gjithmonë që tjerë njerëz, jo vetëm me punën pasionante, jo vetëm me punën intelektuale, por duhet bëjmë përpjekje akoma me gjërë se jeta është shumë dialektike. Dhe mu më përshtypje, gjithmonë, përse pallati i sportit të rrinë bashkë në spektatorë, përse stadiumet të rrinë bashkë, kjo të regon që shoqëria ka ecur për para, kjo të regon që shoqëria kërkon më shumë nga netë sportit, por qartje drejtuse të vëndit, duhet të t'i kthej syt në sportin. E kanë lënë sportin në mëshirë të fatit. Unë sot nuk kam pa një ministër, një zëvendës ministër të sporteve, që të tregoj një kujdes veçantë dhe të bëj një qelizëm të re për të kthy sportin në baza europiane dhe botërore. Unë natyrisht drejtuesin e sporteve shqiptare, zëvëndës ministrin Lauf Dimaj, unë e ka mikë. Kurta? Jo dhanë shanzi, dhe unë mendoj jo dhanë shanzi për punës, se e ka qenë një sportist i talentum dhe të gjithë njofin Lauf Dimaj, një atlet i shkëllqyër. I është zakonshëm. Por i bëjë thirrje të erdhi në dorë, ktheje këtë sport, ktheje sportin në mënyrë dialektike, në mënyrë shkencore, në mënyrë organizative, kërkon më tepër nga shteti, kërkon më tepër nga shteti t'i kthej syt kë sporti në mënyrë që kur themi po shkojmë drejt Europës, pse sporti nuk do të shkojë drejt Europës? Ne një ditë do hyjmë në Europë. Mas disa vitesh. Është plotësisht e vërtetë. Po, atëherë si do të shkojmë me këtë lloj sporti, do të shkojmë në Europë? Unë ju bëj një pyetje juve. Ka sportet matet me botën duke përjashtuar një peshngritje? Duke përjashtuar atë. Ka gjimnastikë të matet me gjimnastikën? Me gjimnastikën europiane apo botërore, ka not, ka ping-pong, ka sport, as i lloj sporti, ne kemi kaq vite, nuk po hymë një kampionat europian, futboll, apo kampionat botëror. Atëherë, duhet të shkundën të gjithë folet e grenzave, të shkundën, shteti duhet të angrej sportin si një fëmijë që e ngre në këmbë nëna, dhe pastaj duhet të bëj sportin të heci me këmbët e veta. Vetëm shteti e ngre. Normalisht. Fillimisht vetëm shteti e ngre. Sigurisht, është struktura që kanë në dorë fatet e sportit. Zoti Dajko, pse mendoni se në vite strukturat e pushtetit gjithmonë kanë pasur kaq pak interes për ta zhvilluar sportin? Nga vjen kjo ignorim që i bëhet sportit, në thonjë za? Ku e ka burimin? Gjithmonë burimin e ka, për shkak se qendra do të jetë bashkia e qytetit. Bashkia duhet të drejtoj sportit, themun, do më dhanë, nuk më të jatë në i kritikë aq të rëndë, po në është ta varët nga bugjeti, varët nga shumë arsujet tjera.
Një s'ka qenë prioritet sporti. S'ka qenë prioritet sporti. Të pak dhe më shumë po, kultura ka qenë më favorizuar në raport me sporti. Po, sporti ka qenë gjithmoni prapëmet. Pra na, unë mendoj që duhet të akthe kokën nga sporti, ta organizoj më mirë sporti. Dhe organizimi i sporti nuk varet vetëm nga kuadri që ti më të vesh. Ashtë dhe ana materiale. Pa tjetër, pa një mbështetje, kushdo po, qoftë, kushdo më njën mund, thot, ore Rizat, thot, duhet para. Si s'duhet para? Para pa tjetër që duhet. Pra, duhet këto para i ka bashkia. Këto bashkia mund të organizoj me anën e biznesmenve. Mund të nxirret ligje për sporti. Kjo një biznesmen merr në ngarkim një sport e financon vetë atë. Ose më mirë, kthej syt nga perëndimi. Apo shkojmë atje, kthej syt atje. Si janë rrugët për të nxjerrur këtë sportin ton nga prapambetja e madhe. Janë disa sporte, zoti Dajko, si pipogu që po, po flasim, ciklizmi, po, edhe disa sporte të tjera, thamë pak më parë që gjimnastika pothuajse është zhdukur fare. Zhdukur fare, ashtu është. E disa sporte që kanë ngelur shumë në hije. Si e shpjegoni këtë veçim? Kështu ka qenë gjithmonë këto sporte? Jo. Apo sa po vinë dhe po zbehen? Sportet për mua, sa po vinë po zbehen. Unë maj men, gjimnastika në Durrës ka lulzuar, do më thonë. Ka ndalë kampion, do më thonë që unë, nështë a jam mi madhë në moshë sot, po i kam harru ato emra, ka dalë një vajze, ka dalë një djale, që konkuronte, do më thonë, ishte kampione, kombëtare, gjithë, sot nuk shef një njeri të meret me gjimnastikën. Unë kam binde që nuk ka ekip gjimnastike, për shama, të marëm, morëm gjimnastikën, po mu të marëm në sportet tjera të cilit i thanë. Gjithmonë shtetit i bje për pjesje të akthe fityre në sportin. Nuk mu të shkosh në Europë kur, duke lanë sportin këtu, duke lanë i pik tjetër atje, duke lanë tjetër atje. Ato duhet të harmonizohen të gjithë, që të arrijet të shkosh në Europë. Kështu që dash zote, si i themi ne, mund të akthe një dit të bëtë një organizim i ri i sportit. Dhe për sportin, për shumë, mendoj që të gjitha ata që kanë kontribu në sport, nuk flasë intelektual, së dhe sepse edhe i që nuk është intelektual, edhe i ka kontribu. Ka sakrifiku në mënyrë shumë madhe. Pse si mledhen ta njerës? Edhe juve po ju them për shumë, në këtë studio, të mledhen njerës titular, që kanë kontribu për sportin, të japin mendime, të drejtojnë pushtetit, që ta ngrejmë këtë sport, sepse sporti është gjithmonë në dekadencë. Ju a thash, shkoni shikoni pallatet e sportit, shkoni shikoni stadiumet, dhe të gjithë janë pa spektatorë. Kjo të regon që mentaliteti i shoqërisë tonë ka ndryshuar, ka ecë për para në mënyrë dialektike, kurse rezultati nuk e duan atë rezultat. Masiviteti në sportet të tila, si dhe ping-pongu, që në kohën që ju drejtonit këtë sport, por për të ardhur edhe në ditët e më vonshme, si shikoni, a ka fëmijë të interesuar për të marrë fjala vjen me ping-pong apo me shah? Si shikoni? Unë nuk e shikoj në mënyrë kështu progresive. Sot e meta është që rinia është e shpërndarë. Unë do të drejtosha rinisë me një shembull tim personal. E kam fillu jetën hamal, doker, mekanik, dhe të mash dengun, si i themin, në kra, dhe të arrish, të botosh libra, të mash gjitha të funksione, të mbrosh titull doktor i shkencave, e shumë të tjerë që i thamë me këtu mësipër, nga një punëtor i thjesht, nga një doker. Pra me një vullnet të jashtëzakonshëm? Është një vullnet të jashtëzakonshëm. Vullnet dhe sakrificë të madhe. Po, këte gjë, ja them rinisë, largoni nga klupet e natës, largoni nga lotot, largoni nga makinetat, etjere, drejtoni librit. Kush qëndron pra librit? Nuk është kur i humur. Nuk është kur i humur. Do tjetë fisnik. Unë kam bisedë në familjen time. Me familjen time, naturisht jam i martuar, bashkëshortja ime quhet Drita. Dollët më shpejt se zoti u pyesja unë, por gjithsesi meqense filluat mund ta vazhdoni. Cila është familja e Rizat Dajkos?
Jam i martuar me zonjën Drita, gruja është inxhiniere, kam një djalë, një vajzë, vajza është quhet Rakela, kam marruar për drejtësi, dhe biles një nga ato librat, unë kam pasqyruar fëmijët e mi aty në fotografi, edhe djalin. Edhe janë marrë me ping-pong të dy? Po, të dy. Vajza ka qenë nën kampione në Shqipërie për moshat 16 vjeçare, dhe kam marruar drejtësi, djali vazhdo arkitektur, pedagogët thëjë që ka një talent, po unë talentin do të shofë në fund fare, kur dali në jetë, studion gjithmonë, gjutë e uja, vajza studion gjutë e uja, si prind për ta kompletuar fëmijën, se zdo të thot aje që mëso gjune uaj dhe ti esh profesionist, por ti merë kulturë, në gjutë uaj. Vajza ka marru 12 vjetë për piano, pianise. Zdo të thot për shumë që ti e shuar, por... E ka një kulturë të tjilë. Ka një kulturë, ka një piano në shtëpi. Loz me piano, ka qenë dhe sportiste, edhe gjune huaj, edhe juriste. Pra, jetën tani unë ja kam kushtu fëmijëve. Djali është arkitekt, edhe ai studion gjuhën angleze, dhe si shtash kam dëgju fjalë të mira, dhe jetën e kemi lidhur bashkë me bashortën, vetëm me fëmijët. Mendoj që të t'japim një kontribut, se nuk është puna që vetëm prindi knaqet me fëmijën, ai do dali në shoqëri, ai do të kontribuoj në shoqëri. Pra ti nuk kontribon vetëm për vete, po ti kontribon edhe për shoqërinë nesër. Kështu që rinia duhet largohet nga ato pasione pa rendimente, domthonë, ato vetëm në një rrugë të keqe i çojnë. Lidhu me librin, libri do t'japi fisnikëri. Edhe të marri pjesë sa më shumë në sport. Sporti është kulturë. Sporti zhvillon intelektin, zhvillon edukimin mendor. Edukimi mendor ka shumë përbërës, edukimi estetik, edukimi profesional, etj. Kështu që shofrinin që atë heq nga sporti... Ndoshta dhe këto sporte i shofin edhe pa interes. I shofin edhe pa interes, i shofin, po gjithmonë zgjimi duhet nga koka. Sa i vështirë është, zoti Dajko, të luash ping-pong? Sa i vështirë është ky sport? Sporti ping-pongut, çdo njeri që... është sport i bukur, në falë që në ju nërpres, të luajmë në një ambient në mënyrë amatore, është sport interesant të rejqës. Naturisht, dikur është bërë një pytje në botë, cili është sporti më shpejt në botë, asë një nuk e gjende. Dhe unë bashkë gazetën që e ledzova, një herë dikur shumë para vitesh, kishe qitë një pimpongist me tre loj goditje. Dhe thoshte, në momentin që fotografi bërë shkrepjen, a i ka goditur tre herë. Do më thënë, po themi të 10-at e sekondës, a i ka realizuar tre goditje. Pra, ishte sporti më i shpejt në botë, po është dhe sporti që tjetë më intelekt. Përse? Sepse, mënyra të menduarit, veprimi që do bësh ti, goditja përfundimtar që do bësh ti, janë me sekonda, të 10-at e sekonda. Nuk është i puna për shumë i shau që do rrisë të mendosh. Ti do të mendosh ku do të japish, si do të japish, qëfar loj goditje të japish, për të 10-at e sekondës. Pra është një sport shumë i mirë edhe për shumë sportet të tjera. Në literaturat të tjera të veçanta, sportin e ping-pongut e fusin si sport në dimës. Kush për shumë? Ja të themu për portiera për shumë. I zhvillon shumë reflekset. Dhe shumë të tjerë e marrin këtë lloj sporti për sport ndihmës që i themi ne, nga ana e edukimit fizik. Merë futbolli, e marrin noti, e marrin gjimnastika, e marrin këtë. Ping-pongu shifet edhe si relax, pra për të relaksu. Naturisht. Sport të reqës, vërtet. Po, të kesh kondita, të lush ping-pong, për shumë të manë, të shkrylli, themi ne, sporti i ping-pongu. Por, për para, sporti ping-pongu, me fjallën, ka qenë sport aristokratës, sport bërgjezi, thoshim ne. Sot, për shumë, ka mundësi të lush qdo njeri. A është më mirë të shkosh të lush ke makinetat, apo të vesh një loto,
apo të luash ping-pong që të kënaqesh. Kjo është rinia që duhet të kthej rrugë. Po aty afrohet sportit, është vërtet. Rinia duhet merret me sportin, rinia duhet merret me muzikën, me pikturën, me skulpturën, me artin, me kush shkon në këto drejtime, ai do të bëhet njëri dhe do të bëhet njëri fisnik. Zoti Dajko, çfarë karakteristikash duhet ketë një sportist apo një sportiste për të qenë i suksesshëm në ping-pong? Fjala vjen në tjetë sa më elegant, pra jo qartë, mbi pesh, qartë, apo karakteristikat të tjera gjatë? Shumë trajnerë edhe gabojnë. Prindi thot do t'a fusë ping-pong. Po thot ai bjerë, thot. Po si jo bjerë. Tani ai ka dy gjëra që thot bjerë. Nga që thot ju që shumë vetë nuk shkojnë dhe i e plotësoj ekipin, ose ai mund t'a daloj. Unë si profesionist i them një prindit. Do t'a fusë në testim. Do t'a fusë në testim. Në qofë se djali rezulton pozitiv në testim, a i do bëhet sportist. Në qofë se nuk rezulton, a i nuk bëhet sportist. A i diku e ka genin e vetë se çfarë lloj sporti. Po në qofë se ti do më kërkosh mua rezultat, për mua që në hapet e para, them që është njësoj, unë jam trup mesatar apo i shkurtër. Ka të bëj gjatësia, le të them? Dhe nuk mund të jem unë për kërcim slarti. Apo jo? Normalisht. Këmba ime është e vogël. Atë cilat janë këto karakteristika për të qenë një sportist i suksesshëm? Ato janë për shembull që ne nuk mund të zbërthemi tashti, mund të jenë testime. Jo, më kryesoret. Për të qenë një sportist si fizik. Si fizik. Si fizik për mua do të jetë i hollë. Pra është dhe më i shkathët duke më i shkathët dhe jo shumë i gjatë. Gjatësia të rruth elasticitetin, po, dhe të bën më të ngathët gjatësia. Ai do të ketë një trup mesatar që ta zotroj fushën e ping-pongut. Se mba si fusha është e gjerë 1.52, 1 metër e gjysë dhe më dhe, ta zotroj, po jo dhe i shkurtër, i trup mesatar, elegant, i hollë, dhe unë kam dhe një veti, unë njerëzit i qmoj nga syu, nga pamje. Është, me kam një i këshu dhe më dhe... Si dhun ti. Si dhun ti dhe më dhe, unë sepse kur bisedoj, unë e shof tjetër në sy, dhe... Arrin një përfundim për mua, për afërt. Syu pasjuron deri atjes edhe karakterin e njeriu kur e shiko tjetrin në sy. Është ndoshta një vesi imi domoshta që unë mund ta përcaktoj, por një mas të madhe. Po, një mas të madhe. Kurse në specializim ai do të hyjë në testim. Sigurisht. Sa i kushtueshëm është sporti i ping-pongut? Fjala vjen raketat, tavolinat e ping-pongut. Për mua më kushtueshme nuk janë raketa, tavolina, janë të pak kushtueshme. Do më thënë për zhvillu një sport, sepse ku ble një tavolin me ate jeto 10 vjet, me tavolin për ta mirë mbash, 10 vjet, kështu që ti nuk do të arrish më të argjosh asi gjë. Kurse me raketan kushton një rakete mirë, për shumë, në ana profesionale, sigurisht. Profesionale, sigurisht. Kushton deri 200 euro që kushton... Një çift raketash. Po, një raket mund të kushtoj 200 euro më e mira, një raket. Sepse ka dhe ato faqet që ne ku shkëm në për kampionate europiane botërore, është e çuditshme se ana materiale ka të bëjë. Ato marojnë lojën e heqin fletën dhe e hullin dhe vjen fletë tre, kurse ne vetëm një fletë nga ajo që nuk e bletë tot, ne majmë 3 vjetë, 4 vjetë. Dhe kjo pasaj ndikon në cilësi? Ndikon në cilësia. A i kopë nuk e heqë atë që vetë të re, në këshu që... Me gjithë atë, sporti i ping-pongut nuk është i kushtueshëm. Absolutisht. Biles, është një sport për mua që ato që kanë kushte, edhe familjare, në shtëpi, se sot pëndërtojnë ambjente shumë të mira dhe familjare. Të kesh një fush ping-pong në shtëpi, të jetë, si të thënë, relax, knaqesh. Është vërtet sport argëtues. Është një sport shumë argëtues. Shikojmë, zoti Dajko, se Teuta, me shumë sakrifica, le ta themi, po i rikthehet paksa traditës, kemi vajza të reja, sidomos për vajza, po? E kam fjalën, që jo vetëm që janë aktualisht kampione absolute, po? Në ping-pong, por edhe
premtojnë për të ardhmen, pra që kjo traditë e kampiones të vazhdoj pak në dhe për pak vite. Si e shikoni të ardhmen e pingpongut në Durrës në veçanti, por dhe në Shqipëri në përgjithësi? Unë nuk do të jem, dhe më thanë, gjithmonë optimist. Shofë mangësi, dhe më thanë, ju bët një pytje, dhe më thanë, nështë ta për ju elementare. Po për mua ka rëndësi, dhe më thanë, si mund ta konsideroni një sportist pingpongist. Pak nga pamja jashtme. Më bët një pytje, dhe më thashë që do të jetë i tilë i tilë. Po të shikosh në ekipet tona, kjo filesë që ju thatë, nuk përkon, që në hapin e parë. Leje pasaj që mungojnë edhe ato testimi që mund t'i bësh, dhe kjo vjen jo vetëm nga trajneri, kjo vjen që, edhe atë që thamë ne që rinia nuk pësullet ke sporti. Rinia nuk pësullet. Kështu që në qofë se rinia nuk shkon, atëhere do të shkojnë ata që mbesin, dhe rezultate nuk do të kemi. Por Tuta i rikthej e titullit kampion pas shumë vitesh, pasi ne... Nështë kjo është punë e trajnerit që... E ndjekim shpesh, jo vetëm pingpongun, po të gjitha sportet e qytetit tonë. Dhe vërtet po rilind një brez vajzash të cilat të premtojnë rezultate të mira në shkallë kombëtare. Pa llogaritur këtu dhe pa përmendur që është edhe një emër mjaft i madh si Musa Tërliqi, ju e përmendët në hyrje të emisionit, kampion disa herë, i cili e them sërish me shumë sakrifica, pasi të punosh në ato kushte, ashtu është. Me përkrajën e askujt, le të themi. Unë thashë, është vështirë dhe i ka merit që e mban ekipin. Është merit shumë e madhe. Shumë e madhe, nëse po të ishe në i tjetër, do të degradonte. Do të degradonte. Dhe jo të nëzirë të kampion, do më si që kanë zirë. Unë e falenderojnë. Unë e falenderojnë. Gjimrasin, sigurisht të falenderojnë për jo vetëm Musajin. Jo, për gjitha ta që sakrifikojnë. Që sakrifikojnë dhe mbajnë gjallë të sporte. Pa tjetër. Që për fatë keqë për në humbasin. Ashtu është. Atër për ta përfunduar atë që nisëm të thonë, cila është e ardhmja e pingpongut. Ndoshta ju nuk keni atë optimizëm, me të drejtë dhe i diku, sepse shikojmë që nuk e ka dhe mbështetjen e atyre që kanë për detyrë të mbështesin. Dhe ndoshta jeni pak skeptik në këtë... Unë jam i qik skeptik dhe nuk mund të them... Sepse e shikoni me syrin e një profesionisti. Unë e shof me një sy profesionisti dhe nuk mund t'jap do më dhe një optimizm ajtë ma. Por e rëndësishme është për mu, do të përdore një shpreje, mos luj vetëm brenda o borrit atë. Do më thanë, jo vetëm brenda Shqipëris, mundo të hapi sytë për te o borrit atë, dhe të marrish gjërat pozitive për janë që t'i fusisht brenda në borrit atë, dhe vetëm ashtu mund të përparosh për para. Kjo dhe ishte ideja. Atërë, me gjënë se jemi dhe në fund të këti emisioni, cili është mesazhi i Rizat Dajkos, jo vetëm për të gjithë pingpongistët, po për të gjithë sportistët në përgjësi dhe në thonjë za receta e zhvillimit të sportit dhe përkraja me madhe që duhet ketë këtë sport nga shteti. Naturisht, unë e theksova dhe më parë që rinia duhet i drejtohet sportit. Jo vetëm sportit, por ne themi në rastin konkret sportit, por artit të meret me muzikën, të meret me pikturën, të meret me vizatimin, të meret me skulpturën, të meret me sportin, për cilët ne, ato do të ndjehen shumë mirë, prindit do të ndjehet shumë mirë, shoqëria do të ndjehet akoma më mirë, kur rinia shqiptare meret me aktivitete që i japin me të vërtet, zhvillim mendor, intelektual, fisnikëri, se sa në ato rrugë të tjera që më vje keq, kur i shof që rrinë për trotuare, ulen, hargjën kohën duke pirë kafe. Duhet me ndoj një gjë, është kohë humbur për ata. Do zdo, zdo gjë është dialektike, zdo gjë do ezi për para. Pra ndaj unë i drejtojmë dhe prinderve. Largoni fëmijet nga ato veset kia.
fusi fëmijët në këto aktivitete në rrugën e sportit, të librit, kulturës, sepse do kontribuojnë akoma më tepër për shoqërinë, për atë dhëun tonë. Ky ishte mesazhi që unë mund t'i drejtoj atyre. Zoti Dajko, unë të falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Besoj se edhe mesazhi i juaj i fundit në këtë emision ishte vërtet me shumë vend. Pasi jo se është hera e parë që jepen mesazhe të tilla, por gjithsesi sa më shumë mesazhe të tilla të jepen, aq më besoj se do të jetë më të goditura tek brezi i ri. Faleminderit që për ftesën që më Faleminderit ju. Atëherë të nderuar televizionistë, ishim në këtë emision me mjeshtrin e sportit Rizat Dajko, me të cilin kemi zhvilluar një bisedë rreth sportit në përgjithësi dhe pingpongut në veçanti. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.